Bashkimi Europian ka konfirmuar se ka një propozim model modern Europian për asociacionin e komunave me shumit serbe apo formën e vetmenagjimit të komunitetit serb që është në tavolinën e dialogut Kosovë-Serbi. Për diskutim, jo zyrtarisht, si opcione janë përmendur, modeli i komunitetit suedez në Finland dhe ai i komunave me shumit gjermane në Belgjikë. Kushtetuta e Finlandës njeh suedishtën si gjuhë zyrtare në institucione, po ashtu, suedezve në Finland u takon e drejta e marrjes së shërbimeve në gjuhën e tyre, krahas aspekteve të tjera edukative e kulturore. Modelin finlandez që përmend ju, pozita e suedezve, më shumë i ofrohet modelit kulturor, pra sepse garantohen të drejtat kulturore, si që janë drejtat në arsim, qëndëtësi, drejtat në mbrojtjen e identitetit kulturor. Shumë i strukturuar është modeli i komunave gjermane në Belgjikë, që pos organeve ekzekutive e legislative, ka një territor kompakt të koncentruar në rajonin lindor dhe buxhet të veçantë. Është model i territorial, sepse në ngërthen e vete një status bukur të avancuar në një territor që janë 11 komuna, 11 komuna që kufizohen me Luksemburgun, Holandën dhe Gjermaninë, dhe cilat ka një struktur të vete, ka një qeveri, ka një parlament, ka një, thonë, ministri-president, pa e të pak përfaqësues. Komuniteti Gjerman Folës në Belgjik ka një ministër-president përgjegjës për autoritetet lokale dhe financat, një zëvëndës ministër-president për shëndetësi, qështje lokale, zhvillim rajonal dhe qështje të banimit, një ministër për kultur, sport, punësim dhe media, si dhe një ministër për edukim dhe shkencë. Parlamenti me 25 antar ka presidentin, byron dhe byron e zgjeruar që kanë funksione organizative e përkatitore, si dhe antarët me funksion këshillues. Ky organizim ka administratën si dhe ombudspersonin ose avokatin e popullit. Krahas vlerësimit se kushtetuta e Kosovës i te i kalon këto modele në raport me të drejtat e pakicave, hartuesi i saj, profesori Arsim Bajrami, theksoi nevojën për këmbëngulje në klauzolën e vlerësimit paraprak nga gjykata kushtetuese. Krahas pranimit apo themelimit të çfarëdo modeli eventual, profesori Bajrami po ashtu theksoi nevojën për adaptimin e legjislacionit shtesë për të siguruar kontroll permanent dhe intervenim për të mos lejuar asociacionin të dalë jashtë randit kushtetues.